Dedikimi ëmbël i Donald Veshaj për Bora Zemanin dhe djalin e saj. Donald Veshaj, Bora Zemanin dhe djalin e saj Arborin duket se kanë kaluar një fundjavë të ëmbël të tre larg njëri tjetrit. Moderatorja ka postuar në media sociale foto kreatyre, por vëmendjen e mori postimi Donaldit. Ai ka ndarë një story me foton e Borës dhe Arborit dhe shkruan: "Dy të preferuarit e mi." Para pak muajsh Bora foli rreth marrëdhënies së Donaldit me Arborin duke deklaruar se janë shok dhe kanë një raport shumë të mirë me njëri tjetrin. Ato kanë marrëdhënie shumë të mirë. Arbori thotë që Donaldi është shoku im i ngushtë, luajmë PlayStation bashkë gjithë kohës, ka thënë ajo në një intervistë tjetër.